Gjykata e Tiranës ka lënë në burg Denis Trungun, I cili u arrestua pasi I përfitoi përmes mashtrimit kompjuterik rreth 155 milion lekë të vjetra. 32 vjeçari kishte arritur të hakeronte sistemin e ngritur nga qeveria për pagat e luftës. Në këtë mënyrë I riu ngadursi arriti që nga fillimi I pandemisë të kryente 36 transaksione bankare, duke kaluar lekët në një llogari të tij. Pas transferimit të shumave Denis Trungu kryente tërheqje nga bankat ku ishin lekët, nëpërmjet kartave bankare ose duke u paraqitur vetë në sportele. 32 vjeçari është një person me precedent penal. Ai ka qenë disa herë I dënuar nga gjykata e Durrësit dhe ajo e Beratit për mashtrim.